Nëse do të në jepi e drejta të quanim dikë super gruaja, këtë do t'ja jepni me siguri Miriam Hutës. E thash super gruaja, sepse në fakt ne tironësit shumë na pëlqen ta themi. Ajo që ndron shumë modestisht ndaj portretit të vetes, po kush e njeh Miriamin e di se është vërtet e tillë. Dhe un kam shansin dhe fatin ta njoh Miriamin që prej 25 vitesh, pavarësisht se ajo është e ftuar e Santana Çomorës. Miriam, përshëndetje, një herë mirë se na erdhe. Përshëndetje. Shumë e si e madhe të të kem këtu. Ka gjithmonë një lloj prakticiteti për të zgjidhur punët dhe detyrimet. Përvoja dhe rezultatet e arritura janë një shtyllë e fortë mbi të cilën ngrihet, por e jashtë zakonshme tek Miriami, dhe për këtë gjën ju garantoj, kush e sheh Instagramin e Miriamit dhe jetën e saj mund ta kuptoj, është energjia e saj e pashtershme. Është nga ato gra që ja del ti bëj të gjitha, ashtu siç ja doli me biznesin e saj të nisur në fillim të viteve 90, pra 93-shin tamam, ta shndëronte në një sipërmarrje të suksesshme. Ishte një ndër të parat gra që u hodh në sipërmarrjet private në Shqipëri dhe ndër të parët shqiptar që është futur në fushën e arredimit apo të themi të mobilimit të shtëpisë. Një sipërmarrje e tillë kërkonte shumë guxim sepse në Shqipëri asnjëheshin atëherë dhe me sa duket Miriamit nuk i mungonte. Aktualisht, sipërmarrja e saj shtrihet në fushën moderne të dizajnit dhe arredimit me disa nga brendet më të njohura në botë dhe më futuriste, të themi, për pjesën e dizajnit në mënyrë ndërkombëtare. Për gruan sipërmarrëse, ka qenë gjithmonë e rëndësishme të edukoj fëmijët me shembullin e saj, por në një moment të caktuar kur biznesi mori rrugën e vet dhe fëmijët u ritëm, Miriami kuptoi se në jetë ka dhe disa prioritete të tjera dhe papritur e pa mbi një surf. Dhe kur e kam parë për herë të parë, e këtë e kam totalisht nga vetja, nuk po e lutoj, i kam shkruar: Miriam, vërtet ua e mban mend? I kam shkruar: vërtet ti e bën këtë? Dhe kuptova që kishte hyrë në një qasje krejtësisht tjetër në marrëdhënien e saj me natyrën, me detin, me sportet ekstreme, me sportet të cilat janë jo të pazakonta, po mos të themi apo e kemi këtu të panjohura për një femër në Shqipëri, se ne femrat në Shqipëri maksimumi i hypim komardares dhe ecim pak kështu. Miriamin bën yoga në det, bën surfing, bën kitesurfing, apo jo? Jo, kitesurfing jo. Kitesurfing jo, nuk e mesur. Nuk të duroj. Po, ashtu si i denë, më të shënoj. Po, shiko, duhet shkosh pak aty. Aty. Pra, tani po ta lë, Miriamin. Më lë pjesën e living, se po ashtë e njëftë e njëftë dhe unë, po njëftë të pjesën tjetër, jo anën e biznesit më shumë se sa anën e lifestyle-it të nërën se si ti e përjeton jetë, në nërën se si e do atë qasjen të ndër me natyrën dhe pjesën më të rëndësishme sportive. Në fasi që ta Fjodora, jogën, si lindi pasioni për jogën, se joga më ndoj ka qënë pjesa e pare jotja, që mori të themi qarkun e të gjithë segmenteve të tjera të disiplinave sportive që të ndishe më pasë. Duke nisur që nga deti, mali, skit, në më thoni, këtë gjitha. Të gjitha i ka futur në portofolin e saj, vitë që një ka vendosur të mësej diçka të re. Të re. Falim dhe njërë, se dhe plus edhe pasyra që më bëtë, do më thoni që shumë prekse. Në fakt nuk ka qënë të mami yoga, unë jam marë, gjithmonë jam marë me sporte, por... Mos ka qënë noti? Jo, asë noti, jam marrë me sport, me aktivitete sportive, me palestër, me sport, si të gjithë ne, do me thënë që jemi marrë me mirëmbajtjen e vetes. Në një x po themi mosh, ose më sakt duke u moshuar nga pak, shikon që në fakt sportet që bën ose aktivitetet që bën nuk janë të mjaftueshme. Nuk janë të mjaftueshme jo sepse nuk të dalin ose nuk të mbajnë, por duhet diçka shtesë dhe duke lexuar, më saktë, duke ndjekur edhe trendin botëror, të themi, edhe duke dëgjuar edhe patologjitë e veçanta që janë për vajzat dhe gratë, për sa i përket elasticitetit, atëherë fillova të kuptoj që në fakt ishte yoga ajo që më duhesh për të mbajtur më mirë veten, për të vënë një mindset më të mirë, për të pasur më tepër ekuilibër dhe më tepër forcë për të vazhduar, për të zgjatur akoma më shumë aktivitetin tim, edhe në biznes, edhe në familje, dhe për të rritur atë harmoninë e përgjithshme, për të krijuar atë harmoninë e përgjithshme që është shumë e rëndësishme për gjithë në gratë. Kur e kuptove që arritë këtë harmoninë, të themi? Pas sa kohë që kisha njësur të mërëshë me yoga? Unë kam njësur para, po theme 6-7 vjetës që të mërë me yoga, fillimisht e fillova si aktivitet fizik, në fakt, me qënë se unë mërë me interior designin, kam
fatin që pasionin tim ta kem, ta bëj edhe biznes. Por gjithsesi është një punë lodhshme që më nga që kam marrëdhënie shumë me njerëzit, më duhet që të jem shumë e fokusuar, duhet të jem e qetë në marrëdhënie me publikun, kështu që më duhesh kjo pjesë. Ju e dini shumë mirë këtë pjesë tjetër. Kështu që më duhesh, domethënë kjo pjesa e jogës, fillimisht e fillova vetëm si aktivitet fizik. Pastaj merr prioritet ajo qetësia e brendshme që t'jep yoga. Dhe ti e ngren, domethënë ne e ngrejmë në një nivel tjetër atë. Pra fut pjesën shpirtërore, pjesën tënde, fillon ta marrë çdo gjë, domethënë fillon fokusohesh brenda vetes më shumë, që ti brenda fuqitë dhe energjitë që ke, ti japësh dhe ti drejtosh në ato pika dhe në ato prioritete që ke. Okej. Okay. Pas jogës, kalon të sportet ujore, themi, të surfi, të windsurfi, dhe të yoga, që është në sakt. Yoga, po, është një, po themi, disiplinë e re. Që ne... Unë të shikoj në qerret, në thëmë përëndimin e dillet e shiojt më bashkë me ty dhe ti e di shumë mirë sa foto të bëjë. Po. Santana më ka ndjeku shumë, që në ato fillime, kur më rëshime... Po, nuk e joshe të bësh edhe ti këtë po? Që ka bërë foto, pra? Po, që ka bërë foto? Ka bërë foto, më regullë. Një pjesë e fotove që janë ke inserti, janë Santana. Bile janë... Si nuk kanë dalë edhe falënderimet që i kam dërguar, aty do kështë qënë mirë që të kishin dalë edhe falënderimet. Në base ato sportet ujore, kanë qënë një dëshire hershme imja. Në fakt, po, tani ka teknologi të reja, ka dhe mundësira më shumë në këto vitet e fundit. Kështu që me futin e këtyre teknologjive të reja, unë kam filluar të përdor ato që quhet më fakt stand-up paddle. Është një bord, një planshë, një bord, po. Që është aty, po. Pastaj nga kjo filloj të mere shajnë qik. Ajo nuk lëviz. Ajo plus konë bi uj. Plus konë bi uj. Pastaj bëra edhe një trajnim për mësuese joge, që këtu uroj që bashkëshorti im të më ndjeki, sepse ma bëri ai dhuratë këta. Qënëse e di që pasioni im është joga, dhe ma bëri dhuratë atë. Edhe kursin për teacher yoga, kështu që kemi bërë tani një grup bashkë me Albania Water Sportin, që ka platformën e yogës, atë që patë më përpara, ka platformën, dhe jemi një grup që bëjmë SAP yoga në detë. Tani nuk është... Këtë e kemi bërë në vënde... Në jug, në... E kemi bërë në jug, në borsh, e kemi bërë në... Në liqene bëhet më kolaj, sepse është deti më i qetë, në Velipoj, e kemi bërë, duam të bëjmë diçka dhe në liqene e Farkës, po e zbuloj këtu tani se kjo është një ide, do ishte shumë interesante po të bënim. Kështu që e kemi bërë në disa vënde këtë pjesën dhe jemi shumë të knaqur, në fakt nga kjo është një disiplinë e re, nëse mund të quhet disiplinë, sepse në fakt është një bashkim disiplinash. A ka një përfitim më shumë ndryshe nga yoga e zakonshme në tokë? Kjo, apo thjesht qetësia që të ofron në ujë dhe detë? Është bajtja e ekuilibrit më e vështirë, sepse bajtja e ekuilibrit është më e vështirë, po është edhe diçka, sepse çdo gjë në fakt ka dhe një, ose të paktën për mua, ka dhe mendim estetik brenda. Është duke futur aktivitetin fizik, duke e bashkuar me mendimin estetik, sepse është krejt ndryshe, është gjithçka, është më e bukur, është më e këndshme, është më e freskët, është në detë, është më përfshirëse, është më ndryshe. Perëndimi, gjitha janë elementët natyror që vinë bashkë. Janë elementët, po. Që ngrenë atë adrenalinën dhe që e bëjnë sportin më interesant, sepse sporti përgjithsisht edhe palestra na lodh në gjithë, na bëhet boring, vjen një moment. Yoga tek unë, për mua, për shkak të yoga më duket përgjithsisht pak e mërzitshme, sepse ka ca poza që duhet rish në vend dhe kur statika kam tentuar po njerëzit që bëjnë vërtet yoga benefitet e yogës janë absolutisht nuk e diskutoj. Kam tentuar ta bëj sepse do bënte shumë mirë mua, por e shoh që nuk është me ka të bëjë edhe me mendsinë kam ide. Ke ardhur në momentin kur si Miriami ke vendosur të qetësohesh dhe të fokusohesh edhe me energjinë tënde tek yoga, se është e rëndësishme kjo pjesa. Kam përshtypjen në shpirt. Ka të rinj që janë të interesuar ndaj këtyre disiplinave të reja. Ka shumë të rinjë, tani ka filluar... Kënaqësia të qenit, njëkohësisht edhe në detë, bësh dhe yoga, dhe të mbash një ekuilibër duke qetësuar dhe shpirtin. Po. Janë element shumë, do me thënës, po duhet i kesh praktikuar prej kohësh, mendoj. Jo, çdo njëri që unë për shumë kam kënaqësi sot, të rritë, të qëndroj dhe të
pozicionohem si të Teodora, po nuk ta bëj, jo. Nuk ma hamë mendje që ajo bëhet kolaj. Do të doj një praktik, do të doj një kohën e vetë, mësimet. E vërtet është i do këto, në base nuk është sport masiv, është sport preferencial, po themi. Por, si çdo gjë, është, si çdo gjë është me orë pune. Orë pune, mirë, kalëm nga deti, e heqim pjesën e detit dhe kalëm në malë, sepse ti vazhdimisht je nga ta persona që të bën dhe hiking, për që natyrën, të qasësh me të... Ngjitet shumë maleve. Sa ngjitet maleve, sa maja i ke ngjitur. Nuk i kam numru, se në fakt nuk e di domethënë, nuk e di se do arrit të them ku e gjen kohën të menaxhosh familjen, biznesin dhe gjithë ollan sportive që ke. E pra arrit të balanca, po vetëm se ky është Chelsea kanë përshtypjen se si që ka gjetur Chelsea, ai është Chelsea. Po i rriti fëmijët, ka një bashkëshor që ja e ndihmon dhe i jep sigurisht ajo sapo e thashë më më ofroi më dorojë. Natyrisht është një ndihmë shumë e madhe familja, se po kaloj ke pyetja e fundit, po vike. Po vike para është një ndihmë shumë e madhe në fakt familja. Ndihmë në sensin që gjithmonë ke kemi ato që të gjithë në familje, po që gjithse kush i do ato hapësirat e veta, kjo është normale për çdo familje. Por ajo harmonia është kryesorja, në qoftë se gjen atë harmonin, ke mundësi që t'i apësh të bësh edhe pasion, të ndjekësh pasionet e tuja, dhe të zhvillosh prioritetet që ke. Ndalemi të mali? Të mali do doja, do me thënë, të shihesh më tepër në sensin e natyrës, sepse këtu do isha shumë modeste, po jo modeste për të qënë, do me thënë, për të thënë vetëm se jam në televizion, por në fakt në Shqipëri ka shumë, sidomos vajza, që kanë gjitur maja, dhe jo vetëm shqiptare, maja të Shqipërisë ose të Kosovës, po kanë gjitur maja të Europës, dhe deri tani të së fundmi ishin beti sa po ishte. Kështu që kjo pjesa ime është modeste, thjesht në base imja është duke pasur parasysh pozicionin edhe një farë statusi që kam unë me pjesën e biznesit edhe në base si nuk përputhen këto gjëra dhe ju duket si e çuditshme, por në fakt unë njoh shumë vajza dhe të gjitha janë ato që bëjnë, do me thënë, në pjesën e hiking, që kanë bërë maja të jashtëzakonshme. Do me thënë, nuk e disa erë mund të kënë bërë jezerëce, nuk e disa erë mund të kënë bërë majën e qikës, e qores, e majat të tjera që po t'i përmënd tani, do me thënë, ka shumë maja. Kështu që, por, ashtu si shka dhe kalime shumë të bukura Shqipëria, do me thënë, nga mali në Lugina, nga po është, po, kalime, po, nga Lugina, në Lugin që janë kalime shumë të bukura. Do me thënë, Shqipëria ka vënde shumë të bukura, që tani kanë filluar të njihen në këtë 10 vjeçarin e fundit. Dhe me thënë drejtën, këto grupet që bëjnë hiking kanë ndihmuar shumë në njohjen e këtyre. Kanë krijuar një sepse din shtigjet edhe jo vetëm din shtigjet, po e kanë promovuar Shqipërinë drejt këtij sporti, por që nuk është vetëm sport. Është edhe një lloj mënyre për ta njohur Shqipërinë dhe për të historie, kulture, për të njohur natyrën e bukur dhe për të bërë të gjithë në fund të fundit të edukohen drejt asaj që është kryesorja. Mbajtjes sa më mirë të natyrës dhe të adheut ekosistemit tonë. Nga këto maja, ka në një të veçanë për ty? Ke pasu në një aventurë, në incidente? Po, do të regoja një aventurë në base? Po, një gjë që në base për humor, do të regoja diçka, se më kujtua sot në fakt, që para disa ditësh më doli që në memorjet, që në të mediat sociale, që kishim qënë në Gram, edhe në një moment aty ishte një grup shumë i madh, ishte era më duket e dytë që e bonim Gramën, edhe duke ecur ishte një fshatar nga ato që mbajnë dhisa, ajo zonë ka shumë dhi. Grama është një, e keni të gjithë një gjithë shumë bukur, po për të shkuar, do të ngjitesh më në llogar rast, do të ngjitesh dhe pastaj do të zbritesh 6 orë poshtë. Edhe duke zbritur, ne, ishte një shteg i vogël që lente vetëm një person që të kalonte dhe një bari vish aty. Edhe i shkreti avi rrungën që të kalonim neve. Kaloj, dhe në një moment me ato të folurën e tyre, tha, a kam betur në njeri në Tiranë, more? Kam betur njeri, kështu që ishte shumë e këndshme, edhe jo kam betur, do me thënë, e përsërisim e pasere, tani, këtu. Një kësisht me familjen ke pasion shumë skit.
normalisht nuk bë, nuk bë. Me pasaj është sporti familjari jonë. Sporti familjari të gjithë jojë. Edhe këtu të rriqem unë, sepse këtu kemi bashortin Albanin, që e kemi të parin këtu, që është ai që na e ka mësuar që të gjithë absolutisht ose nuk jam asgjëkundi kampione, në fakt, po sidomos këtu. Është ai, në fakt, që na ka mësuar ka atë qetësinë, atë elegancë në zbritje. Mua pëlqen, domethënë, sepse mua pëlqen aktiviteti. E së fundmi kemi bërë tani një udhtim kështu familjar me skit që jemi kënaqur shumë. Po në lidhje tash e kalojmë nga nuk e di se sa sportet përmendëm, por pjesa tjetër më e rëndësishme është sapo ka mbaruar maratona një triatlon. Që është ndërkohë që vet vrap edhe biçikletë. Biçikletë. Unë kam bërë disiplina që nuk e se kemi edhe pamet e saj. Po, unë kam bërë triatlon sprint, në fakt, që është ai më i voçkli, ai më i voçkli nga këto, që është 750 metra not, 20 km biciklet edhe 5 km vrap. Është era e tretë në fakt që e bëj. Edhe këtë herë u ndjeva jashtëzakonisht mirë, sepse e përballova mirë, nuk kisha atë frikën e fillimit, vjet e kam bërë për herë të parë. Komuniteti triatlonit nuk është një komunitet i madh, është një mbase këtu jam se ka disiplina shumë ka disiplina pak i vështirë por më tepër notin në liçen nuk notin në liçen nuk është aq thjesht dhe unë ndjeva shumë mirë domethënë kjo është një arritje në fakt që njeriu ja shef vete sepse të bësh tre sporte njëra pas tjetrës natyrisht domethënë nuk këtu nuk bëhet fjalë për çfarë vendi zure se ju e kuptoni se çfarë vendi që zura ju e kuptoni çfarë vendi që zura qëllimi objektivi që kisha me veten por qëllimi që kisha me veten domethënë është ta përballoje sa më mirë po e përballoj është bërë në Shqipëri triatlon po bëhet tani në fakt tani sapo thonë bëhet tani në fakt APR-ja ambasada greke dhe bashkia e Tiranës bashkia e Tiranës që një kombinim shumë i mirë pa bën një aktivitet në parkun e Elen që marr pjesë vitin që vjen se sekond. Po, duhet të shkojmë. Ja, kjo është një histori frymëzimi. Kjo është ato që Tunis. Kjo është tamam është një objektiv që njeriu i vën vetes dhe janë gjëra të cilat ti ke sfidë me veten në një rast të tillë dhe është një kompliment nga ana ime sepse unë për shumë dhe kam shumë frikë notin në liqenë, më duke cikur liqeni ka për më tepër. Pra ti tipologjinë të ndë ti duhet a bësh këtë Po, pa tjetër. Po ja, do më mësoj Mirjami duhet më fusi pak shiko. Është shumë e rëndësishme të gjenë një rjo dhe për të gjenë mendoj që duhet të pyes Mirjamin, këtë balancën për ta përballuar sportin, se shpesh shpesh herë mosha, impenjimet, çdo gjë na un për shkak të gjë vetë un jam njëri që bëj stërvitje në mënyrë konstante, po siç e tha edhe Mirjami, përgjithsisht në palestër ose pak outdoor në aspektin liçenin, për shkak të bëj gjithmonë etj etj. Mirë po, ka dhe ditë ku arrita lojtë. Njëriu duhet të mbrik të balancën ku e gjen vetë e motivon dhe hyn në një cikël që pa atë nuk rritet. Po ta kesh në zakon, nuk funksionon asnjë hall tjetër. Unë doja pikërisht të pyes në këtë gjë. Kur mendojnë që ishte momenti, kur e kuptove që ishte momenti që ti duhet i drejtoheshe, po themi, duhet a gjeje veten mirë, për që mirë me shëndetin tënd, apo si që the dhe vet nga ana psikologjike, apo dhe me punën, që duhet të zgjidhje sportin për të pasur pjesë organike tënde. Kjo nuk, kjo momenti që e kupton nuk është kështu i me njëherë shumë në fakt, a i vjen sepse fillon të kuptosh që sporti të ngren humorin, të bën më të gjallë, të bën më të shkathën, të bën më interaktive, i merr gjërat pak më lehtësëm dhe fillon të kupton vetvetiu që shikon kjo dhe ajo bëhet në vazhdimsi bëhet pjesë e jetës tënde. Natyrisht tash që në fillim atë është çështje mindseti. Se asnjë nga ne nuk e ka filluar sportin që në moshën 18 vjeç. Nuk e kemi pasur në vetë. Ndoshta tani si kemi pasur kulturë, si kemi nuk e kemi pasur si kulturë, kështu që tani ka filluar, domethënë ajo është janë të gjithë më të përfshirë, duke filluar nga breza të rinj. Po, është bërë një pjesë rutinë ditës, po ti shohësh vajzat ato janë që të gjitha me një çantë ku çantë palestras, kështu që është, domethënë është ka filluar kjo. Mbase për moshën që prezantoi un është pak më e vështirë, ëh, por është por në fakt për moshën tonë është më e domosdoshme. Është më e vështirë, por është më e domosdoshme. Ai kalimi, ai hopi për ta kuptuar këtë, ai do një forcë karakteriale që në përgjithësi grua shqiptare nuk i mungon, ëh, thjesht, por i duhet edhe mbështetja familjes,
i duhet në base pak njohuri dhe pak bazë kulturore, pak më e madhe. Do me thënë, në fakt, i duhet një mbështetje shoqërore më e madhe. Pra, këto emisionet përgjithsisht bëjnë shumë mirë edhe do doja që shëmbulli im të ishte frymëzim. Kjo është e gjitha, se ti përmendet të rinë, po në moshën... Në fakt, që ti shërbej kësaj, sepse është shumë e rëndësishme. Nuk është çështje vetëm frymëzimi ose çështje vetëm shëmbulli estetik. Nuk është vetëm thjesht shëmbulli estetik. Është shëmbulli i jetës, i një mirëqenie të përgjithshme. I balancës, edhe i... Nuk është vetëm lifestyle, është mënyra se si e përmirëson atë cilësinë e jetës tënde. Duket si një frazë gjatë dhe madhe, por në fakt është ajo ato grimcat e jetës së përditshme, të cilat kur kalojnë me një buzëqeshje, janë gjithmonë më të lehta. Më të lehta, e vërtet. Miriam, për të mbyllur këtë intervistë, kush është sfida e radhës që ke me veten? Ajri, që e ke vënë si objektiv. Që ka mbetur. Fare, nuk vë kështu, do me thëmë, kjo pjesë, nuk vë, do me thëmë, të tila objektiva. Këtë erë, pjesën e triatlonit, kisha dëshirë, pas taj thash, po, do të bëj, se mund t'je dhe i fundit, mba se vitin tjetër nuk e bëj. Nuk kam në fakt të tila. Unë, në base jam bërë edhe kam ardhur këtu për sportet, por në fakt biznesit dhe interior dizajnin, në fakt, një hyrje shumë të gjatë, pasioni jetës time. Dhe mendoj që pjesa e sportive është një shtesë që plotëson atë mendimin estetik që mua më ka bërë jetën më të bukur. Po, ajo është kryesore. Është shtylla jote kryesore. Është baza ime kryesore. Unë në bazë të asaj, do me thënë, kam krijuar profilin tim, njohjet e mia. Edhe gjithë botat e njësi. Dhe të gjithë në fakt për atë më njohin. Po, kjo pjesa pastaj është një pjesë më e kapshme, më e shpejt e kapshme. A je, përsa i përket punës në sfida për të vazhduar dhe për të qenë gjithë kohës në pararoj me ato që janë trendet e reja dhe agresiviteti i madhi prurjeve në botën e interiorit? Po, ajo është një gjë që ndjek vazhdimisht, edhe tani është edhe java e Salone del Mobile në Milano, që do marrin pjesë, që duhet pa tjetër që marrin pjesë. Gjithë brendet e reja që paraqisim, mënyra se si e ndrojmë vazhdimisht showroom-in, fakti se si ja bëjmë të njohur dizajnin të gjithë komunitetit tonë. Sot bile ishte dhe fillimi i javës së dizajnit italian në Shqipëri. Kam patë po fatin që kemë në zyrëmbime dizajnit në Living Talk, që e disë që arë avantgardi ka të njëra dhe materiale vërtet spektakulare. Së më shumë se gjithë shka, ka që materiale që kam bërë për të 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 që të kishim sot këtu në studio. Faleminderit që pranove të vish, e para sepse jelesh Santanës për të mos thënë që të bëra një intervistë, siç edhe e thash, kam 25 vjet që të njoh, kështu që mund të kisha bërë një intervistë si një mikesh, por mbi të gjitha ti përfaqëson një motivim për gjithë ato femrat e gratë të cilat duan të dalin në biznes në rast të parë në Shqipëri, dhe ke dalë që prej fillimit viteve 90, kur bota nuk e njihte biznesin privat në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha tani me balancën dhe me energjinë pozitive që nëpërmjet sportit, mesazhet që i jep të rinjve, po dhe zonjave dhe grave, të gjitha ne vajzave që e duam, domethënë, dhe kërkojmë të balancë në jetën tonë. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi me pjesën e tretë të fundit të emisionit.